إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. قال الله عز وجل في كتاب العزيز بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. وقال جل ذكره: وما بكم من نعمة فمن الله. أما بعد، فلندنيمة الأذريمة إتاكوين بتم الله عز وجل صلوات السلامة يدرقين محمد صلى الله عليه وسلم باشا دمشيرا زود جل وعلا چون بيتا مبي فاميل التي مبي شوك تتي سنچر بسنك dhe mbi gjithë ata që e pasojnë deri ditën e gjykimit. Me lejnë e Zotë Gjellewala dhe me ndihim në ti, kemi përzjedhur një porosit e pejgamerit alayhi salatu wassalam, e cila porosia po i cili udhëzim në mundëson neve me lejnë e Zotë Gjellewala që të kemi një jetë më të rahatshme, të kemi një jetë më të qetë dhe më të lumtur. Besoj që se cili prej juve nga safi i parë deri tek fundi i xhamis që keni ardhur me rënë sejdë Allahut Azza wa Jall, sinoni me pas jetë të lumtur, sinoni me pas jetë qetë në familje, në shoqëri. Dhe normalisht çdo kush që synon një gjë të tillë, forma më e sigurt tek sa jete është ajo që ne ka porositë Allahu Azza wa Jall ose i dërguar i tij Muhammedi alayhi salatu wassalam. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka qenë vigjilent, në ka pas dertin neve, është kujdes për neve dhe ka di që çka më së shumë t'i kemi nevojnë, nga se kështu e ka mësua Allahu Azza wa Jall. E ka di që kemi zemra që anojnë ka luksi, e ka di që kemi zemra që anojnë ka mira e tjetrit, e ka di që kemi zemra që nuk naqen me t'mira që e ka dhonë Allahu Azza wa Jall. Realisht, kjo problematikë është e shfaqur me të madhe tek njerëzit në kohën e sodit, nga se njerëzit nuk dinë me qirë mirë njohës për të mira që Allahu ja ka dhonë. Ata vazhdimisht i këshyrën të tjerët që janë më lartë se ai, edhe vazhdimisht pastaj ankohen. Cila që nga kjo porosi madhështorë dhe kjo ullëzim profetik për një jetë lumtur dhe qetë, këtë ullëzim profetik e ka shënu Imam Bukhariu dhe Muslimi në sahihun e tyre, nga se Abiu i nderuar Ebu Hurejra radiallahu an, i cili thot se ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam: undhuru men hua esfele minkum, o ala të ndhuru men hua faukakum, li alla të zderu ni'met Allahi alaikum. Allahu akbar. Fjale shkurt, porosi e shkurt për madhështore. Tha pejgamberi alayhi salam: shikone, apo shikoj atë që është më poshtë se ti, edhe mos e shikoj atë që është më lartë se ti, nga se në këtë formë dhe këtë mënyrë nuk i injoron mirësi që ti ka dhonë Zoti Xhelleu Ala. Se cili prej neve ka ndonjë të mirë që tjetri se ka? Allahu qysh ne ka kriju ndryshum, dikush pak më i bardh, dikush pak më i zeshk, e dikush më ndryshe, dikush pak ma i trash, dikush ma i hol, e dikush në forma tjera. Më rëndësi është kjo kryesa e bukur e Allahut Azza wa Jall, që ashtu që ne ka kriju Zotit ndryshëm, ashtu edhe të mirat i kemi të ndryshme. Andaj krejt mirat nuk kanë mundësi me u bashku me një njeri. Dikujt Allahu jep bukuri, dikujt jep pasuri, dikujt jep shëndet magat, dikujt jep edhe kështu me radhë. Ama mos haroni, ma mirë atë mirës që Allahu në ka nderu krejve me të që jemi në xhami, është e mira e imanit, besimit. Kjo nuk blet me pare, kjo nuk blet me njofsi, me as një qmim nuk guzon me mendu njëri u me ndru këtë begati Allah në rujt. E pastaj, begati tjera dunjos, dikush ka ma pak, dikush ka ma shumë. Dhe kjo është prej caktimit, dijes dhe urësisë Allahut Azze wa Jall. Të ndëruar xhamat, njeri që e kalon jetën e ti, ditën e ti, natën e ti ka një herë, jetë edhe pa gjumë, dhe e humbë lumturinë
në këtë botë dhe botën tjetër është ai njeri i cili fillon me kukat. Në familjen e tij, duke i shkuar nata tu mendu, filani boni shtëpi të mirë. Aja e çoi manal se unë shtëpin. Çe po dojke me blini kerr, po dojke me çu djalin jashtë. Kish me bëu kështu. Ky njeri edhe hin gjuna sabah akşam, edhe nuk ka vullnet për punë, çka më keqe nuk ka edhe vullnet për jetë. Çka bën ky njeri? Kreqet të mira që ja ka dhënë Allahu, qofshin edhe pak në sytë të tij, nuk ja din vlerën. Si ja din kimetin, me kalimin e kohës, shfaqet ndonjë sprov, shfaqet edhe vjen puna keqe ma keqe. Andaj nuk kemi ardhë në këtë dunjo, me i zgurgullu sytë në përshpite tjerve, këshyre u borin tëndë, këshyre shpinë tënde, për të asyja Allahu ka thënë në surën Taha, la të mudën në ajnejke, ila ma me të anabihi, në fund të jetit, i neftën e unfi. Çka tha Zoti Xhelaluala? Mos i zgurgullo sytë e të mirat e njerëzve. Çka po të hin dulle, s'është puna jote ja filone ka para s'ka para. Filone ta pijet puna, s'është mëna deri ti joti. Allahu i ka rregulluar këtu punë. Ti e këshyr vesh punën tënde, oporin ton, shpinën tënde. Andaj ata njerëz të cilët mirën me kësi problematika, me kësi gjëra, edhe s'kan lumturi, më sipori vetën e vet, s'kan lumturi familjare, edhe i kalon dita dhe nata duke kukat, filani më rini, alani më rini, une kometa. Andaj shikoje në trupin tënd, hish ma largë mëse qo, sa të mirat i ka dhonë Zoti. Shka thotë Allahu Azogjel, wa fi enfusikum e felat u pësirun, edhe në vetën tuaj shikoni të mirat që ja ka dhonë Allahu. Aspo meditoni, aspo legjikoni, aspo djenë marë për Zotit mua në ku, s'po djenë marë për Zotit me kukat, me umarë me filanin, alanin, s'po vjen marrë me thonë Allah, s'u më ka dhënë të mira, la ilaha illallah. Wa in ta'uddu ni'mat Allahi la tuhsuha. Nëse mendon Allah, kreve na ka drejtu Zoti, nëse mendoni që muni me ja rrit me i qitë në kalem të mira që ja ka dhënë Allah, s'ka shans me i qitë. I ke bua 60 vjetë ka dhënë Allah, gru, thmi, evlat, tarat mirat edhe prapë thua Allah, s'u më ka dhënë kuqët mira, e s'ta ku firu Allah. Pasha Zoti me qitë këtë fjallë në deti, e të razon për detin, e bon të njel. Po normal të rëzki sukses, normal të ski për e qet. Një njëri që të ka bonit mirë, me tani një fjallë me gjlis, që filani se këmpo hajrin kur, a njëri me mujtë grin, e Allahu 60 vjetë i kipo, 70, të ka dhënë të miras, po të vjenë marra, me thonë Allah i se më ka dhënë të miras, ta ku firu Allah. Që shkëme i dalë për para Zotë Gjellewala. Po e i kom të të mira, a ma thot, unë e më ku një zoti, jaft, ku më punu, e staghfirullah. Qka dhe zoti, o ma bikum min nirmetin, femin Allah. Gjdo të mirë që e keni, vetën tuaj, familjen, pasurin, kej pi zotit e keni, se Allah u mos me ta pason shëndetit, ty për të kishën shku në punti. Andaj, mos e kalu jetën të kukat. Mos u merë me të kalumen, me dështimet, merë u ma të të mira që Allah u t'i ka dhonë, se ka thonë pe i kamej e selam, qështu i run edhe qëto të mira që ti ka dhënë Zotit Gjellewala. Mos i hum, se edhe qëto Zotit kam i ti hum pasha Zotin. Me kalimin e kohës, a e din kur, me të korit, edhe me qitë për toke. Andaj, mos luj me Zotit Gjellewala. Mos luj ma ato që shën ton dhe e konë dur të ti. E këthen ka doje Gjellewala. Mos luj ma ato që së bak sham, tjep mira, se mara është turp. Me kërjesët është turp. E që kam betet me kryusin tonë Zotin Gjellewala. Mjeftohu me qatë punë që e ki, mjeftohu me qatë gru që e ki, mjeftohu me qatë avlat që i ki, mjeftohu me qatë shpi, ecë për para, ama mos të boje kjo ecje me kukatë dhe më omarë me të tjerët. Oshë një parim i regullë tjetër fetar, jeshtë aksaj, i cili bëm për jashtim këtë mesele. Më punë dhe dunjas, mos i këshyrë ata që jëmë primi ty, se qko njëta të këshyrë të i mojë sytë e nalë të hava. Por këshyra ata që jënë më poshtë ti. Qështu thot pejgamberi sa jeni falëndëruar ndaj Zotit. Mirë po në çështjet e besimit. Në çështjet punë të mira sa të ka, këshyri ata që jënë më lart se ti. Për të arsye çdo njeri që s'ka pas shumë ambicie për jetë. Nuk e ka ditë fort konceptin e jetës. Kur ka nejt me njerëz ambicioz, që i kanë kuptu bukurmi këto koncepte, filari ndryshoj për një japë, pse shoshnija ndikon. Në zonë si cili ka qenë mesatar, 3-4, ka nejt me njerës që kanë marë peshe,
Kanet me qik, me vajz, me djallë që kur i ka marrë nota 5 pojena, jo 100, ka kajt një javë. Mas 2 jave vjen për indi, thot, o shumë ndryshoj djalli. Pse bre? Unë diku për filanit. Ndryshoj qika për filanës, me qësi njerëzri, më punë dijes, më punë shkences, më punë timanit, rime ata njerët që thojnë, ndale kafën që shkojmë gjami. Që se zani po thirë? A me një gjumaji, vesh me një gjumaj që e falë, me një bajram, oho, thotë, a, pak u falet, ja, e se falë, dhe shpijas për i shpunë. Me njerë që dingë si qështjet mira, me ta gjithmonë re, këshyri sa kanë mëri, edhe ti me garu me ta. Pa inati, pa gjeluzi, por me qëllën të mirë, edhe unë të bune si aj, apo si ajo. Mirë po qështjet e dunjas, të mush me mëri, jepi, mirë po jo me të kalu dita dhe nata, që me umar mërta. Kush të regulon krejt këtë qështje? E para është, imani shëndosh, edhe dyta besimin e caktimin Allah të zogjel. Para mendoni që ka thonë për nga me sëlam. Garancë është, mosu tutni, lënë dhe mu të nefsun, hatta të stëvu fia rizkaha, Allahu akbar. Kjo fjallë, gjysun fjallë, profetike, du me në qesu zemrat edhe shpirta. Thot për nga me sëlam, s'ka shansë, asë një shpirt me dek, me dhonë shpirt, me dalë nga kjo botë pa hungër edhe rizku në fundit, që ja ka sektu Allahu azogjel. Qka po do t'i më mërzit? Qka po do me kalu natën pa gjumë? Qka po do me u lodhë, me u djersit? Me lodhë dhe kry tonde, familjen tonde? Diri këtu ku ki ardhë, ta di që që ki pas shkru me. Diri ku me shku, nuk e dim ku ki me shku. Pa do t'me i përvjel kratë edhe me punu, qatë ta ka sektu zoti, qatë që ki me marrë. Wallahi, billahi, as ma pak, as ma shumë, dash tre nau, se nuk kemë dalë jashtë asaj zgjelle që e ka saktuar Allahu Azza wa Jall, por neve na takon me punu, se nuk e dim gajbin apo saktimin e Zotit Xhelle Wala. Andaj punoni, mësoni, studioni, shkolloni, mirë po prapë se prapë kur jem puna në punë të dunjas, këshyn ato që është më poshtë se ju, më keq se ju, edhe të shëndetit në mënyrë që kur ta shih filanin, ti smut, ai smut, po ajo është halo më smut se ti. Thu, elhamdullah, unë e bilepi e puhesi me kom të mija. Elhamdullah, men t'i kom halon kryje. Qka i vynë t'i shikimi, dëgjimi, edhe ecja kur s'ka men kry. A i ka pas i ka mirë. Na këto e kemi vrejt, edhe unë e personalisht e kom vrejt, kur ka qenë sprova e COVID-19. Kemi qenë së tri spital 7 klienta, pacienta, edhe se cilje ka pas gjenjën manë dyshës e tjetëri. Kur ti ke qenë keq, apo unë apo tjetëri, kur e ke pa tjetërin, ka fillu me ju nalë frimarja me ra 50-60, ki thonë, elhamdullahu, zëtë unë e ma mirë, unë e po ma frima shlirë. A i qetri u dash 2 motra medicinale me arme që unë banjo, ti vetë kishku, si zëtë ni, elhamdullahu, zëtë, kokëna ma mirë une. Pse po thukë shtu? Sa ato që i kinë sobë, e ki parasyve peshet të kukatë, keqështë, edhe ti e smutje, mirë po ti e ma mirë se a i qetri. A ne mos e birë punën me hinë një dhomë 4 sy, me pa qëtën që është ma keq, hanez me di që Allah i të paskallon të mira. Por, hala pa hy, të smundja, thujo Zot, këto të mira që mi këdhon, ma mundësot të ishi ju ato. Për të asyje, esenca në islam, është që nuk është lumëturija vesh në pasuri. Nuk është lumëturija vesh qështet e dunjas. Ati jo në pjesë lumëturis, esenca është sa je i knaqur ma atë që Allah u të ka dhon, e jo sa ki. Sa njeri ka shumë, po sa është i knaqur. Sa njëri ka pak, por është qiknaqër, sa Allah i ka thonë për e qëtë. Për të asyë i ka thonë për nga me sëlam, në hadithin Allah, Abdullah ibn Mesudit, irdi bime kasem Allahu lek, se te kun agnen nes, o se te i se iden. Edhe me këto përbëllë, knaqër ma atë që Allahu ta ka caktu, keme qenë njëri ma i pasur në bot, edhe keme qenë njëri ma i lumëtur në bot. Andaj Zotit ka thonë besim, Allahu të ka thonë pasunim, Allahu të ka thonë familje, Allahu të ka thonë shëndet, qka po do, diqka ma shumë se kjo. Thuje, elhamdulillah, o Allah që mi këndon këtë të mira, ma mundësot të kemë mirë njës edhe mi shto të mirët e tua. Barak Allahu li, walekum fil Kur'ani wa sunne, wa nafani wa iyakum fima kultu bima samitum, astaghfirullah li, walekum, wa lisail muslimina min kulli dhambin, fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafur rahim. Elhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال الله عز وجل في كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.